Vajzat e mysafiri i radhës, dhe më tonë Gentin, Gentian Luka që kemi nga Telegrafi. Eftojmë ka dardali marë studio, dhe risa une bëj një hapje të letë simpatike për Gentin. Gentian Luka për ndryshe është i lindur në Pej, qytetar nga Peja. Edhe studimit ka përfundu në vitin 2004 për dizajn grafik në Fakultetin e Arteve. Punën e ka fillu si dizajner grafik në shtypshkronjen Dukagjini, ka qenë pjesë e shtypshkronjes Dukagjini, po flasim shumë gjatë më herët. Më pas u kthye në Pej me dizajn grafik për vend lokal, pas punës së madhe hap një lokal për dizajn grafik, ku më pas e transformojnë në kompani të reklamave digitale. Më pas vazhdimi i tij në Telegrafi e deri sot tek puna si CEO, CEO i Telegrafit. Kështu që e ftoj, hajde Genti, mirë se vjen. Me dhe mirë se jemi. Mirë se jemi. Sa ke bërë? Që një vërot. Pali më dirë. Shumë si gjithë mojë këtë i desëm. Edhe e bukur a leot. A, edhe e bukur a leot. Për nëshe, këtu se përmenda se ndalën vishtë si Telegrafi, po është edhe e bukur a leot. Po, në këtë rast, e bukur a leot është bashkë me dhurota. Që që një pjesë e gjërave mranda jonë nga bukur a leot. Mund është mi hopë. A bëjnë e tregu se janë shumë interesante. E bukur a leot, a këni dëgju, vajza? Për e bukur a leot. Jo, trafjare. Marën dhe të mjarë, gjeneratat po drumit. Qere vajza që të regaj këtë diska. Ama emri po më përqenë shumë, që ka që është. Kamera. Hajde. Hajde, koncentrame. Ta qësë një qaj. E bukur a leot, gjalp kikiriku. Tash, ku është porja kësaj gjalpës? Nuk o kjo gjalp që e ka e binë prej Kinës me konta, po e kanë kikirikun që e blumi, apo? Nuk e bia i qesin një shka tjetër, po kikiriku bluhet edhe bua të amën gjalp kikiriku. Të më tonë është 100% është kikirik? Kikirik, po. Po jo vetëm kikirik, ka kikirik, badem, lajthi, kombinim, po? Jo, ke mundësi me kriju gjalpin nga një pjesë. Që këtu po shkru gjalp kikiriku me qokolat të zezë. Këtë rast është me qokolat të zezë. Qere vajza, e bukra dhe. Follow aty në Instagram, me njerë, mësë më rëndin të urtat. Tjetra qka është? Qa më kështë të? Dhe qokolata është? Të në qokolata jonë arore të pështilme me qokolata. Dhe më thonë... Leblebia, e në qëto leblebia? Po. Me qokolata? Po, yes. Aaa, këshere me? Blerë ta më shkëshërti se di që lakman, një më më këto, e bukra dhe jo të follow, edhe mja bo blerin e letë simpatike. Edhe që ka ma shumë t'im pëlqen, se onë gjithë gëzona gjenti kër vjen me dhurata, është aje që qajnë e kam. Në Pej për shamull, Peja një jetë shumë, edhe fmi kër këm qenë, i kemi blerë atë qajnë në Pej i thojnë lomë, apo në pazar, edhe që e ke gjujtë në ujnë e vlumë, ma ndë e kënë zjerë të amon qaj natural. Kështu që këtu kemi qaj lavande. Qëre? Qaj lavande të bukur e dhejot. Kjo është, tash më smithonë, prodhim vendor. Kjo është prodhim shpije. Masaksisht. Se gjithë shka... Organikë është, po. Këna më këna është për pike qaj, për të kalëzaj. A ju del? A? Një sjell ima prap, një sjell ima prap. E rëndësishme me pas këtë mundëze situata, ta në me vazhdu me tjirat. Sa suki, sa qaj. Sa suki, sa qaj, bra. Se regjia për më provokan në dash. Që ta pelosh të posht, ose jo mërë që qëtë se spengaj. Roni. Ama tash këtë kallë dhe dishka këtë mrenda për spumimi ju kalëzu. Se? Se? Kjo është që, po, dite nga këto... Na që këna qef me shkrua, kësi gjana, lima, në majtë. Oshtë interesant me hapa dhe ato. Edhe këto me po me hapa? Shkurt, shkurt, visë biri shkurt. Dështë të këshyri? Se shkuj kua. Ja, këna, ka me shku për pejki, po dhe mi komunikacionit. Qëre. O, e deshame që këta teknologjisë gjithë prejkin diqka. Përveç ljopsit. Qëre. Ta shkëto, qëre se hona ki qefti mu marrë me kësi gjana. Që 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 të më shkruun top priorities, prioritetet, ditore, që a i ki, du të me ditë, jo me thonë që ako me bësën, e ditë se e shkruun, vjen këtu tjetë, që a po thëtë, brain dump. Të më thonë për me spjegu, the time box është format për me menagju kohën, me menagju prioritetet, me menagju taskat, edhe është e një orë në botë, bile Elon Musk e përdor një format të tilë, edhe ne kemi printu e kemi kryu formatin me brendin tonë edhe pikrisht për një ndimu partnerve me funksionu ma mirë me menagju kohën ma mirë edhe kjo është e ka interesant një format që ndimon shumë me menagju kohën edhe toskat e po ta një djallë që të zdi e pove e ka një
produksion, video produksion, dasma këto. Kështu që një dy fletë akom një apë aty. Nështë i plesën dhe me hinë sistem, edhe me slej dhe time boxing me pas ofër vetit edhe me funksionu. Kështu që gjendë i fajmëlirit shumë, si gjithmon inovativ, edhe gjithmon me gjëra dreçanta. Që të kemi këtë amarë, se e thash, edhe në s'po habit është për kopë, e këtë ashtë që i kopë i kimika njështë. Pa kontrolë, që është të si habit, a? Faleminderit për dhuratën, Ginti, do të flasim për shumë qka fillimisht, vajza, që qka është me rëndësi me ditë, edhe unë e kom qef me ditë për Gintit, pa dalë të historia jetësore Gintit. Gint, punën në Prishtinë, telegrafi ka bazën qendrën në Prishtinë, e jetën në pej. Po. Hajde, qysh qka... Shumë e thjeshtë. A ki mundësi më vasë pëjnë? Jetën në pej, punoj në Prishtinë. U të thëjsh dhe ditë. Po, qysh bre? Shumë e thjeshtë. Jo, me nuk është bashkë e thjeshtë. E thjeshtë. Për shumë, Latina... Ska shansë, po. Shpinë të gërmija, ka qëfar panike bërë. Ka në shku në gërmi të shpia... Në roa që po marit me Gjilan. Po shka shansë, po mësosh, mësosh, nuk e jetën. Do më dhënë së të pengra. Bot një pjesë e rëndësishme ditës. Edhe pëse unë e shqyëzaj shumë mirë atë ko. Gjatë të timit, gjatë, do më thonë, për cili podcast, audiobooks, prezentime, video. Adin, kështë e mësoj rrugës. E ledzën i libra gjatë rrugës, po. Dhe më thonë, i kom një orë 15 minuta, falni, i kom një orë 15 minuta me shku, një orë 15 minuta më këthy, kështë që jënë 2 orë gjysë, mira, me mësu. Dhe më thonë, ke mundësi me specializu që farë do profesioni në atë ko, brenda të dhe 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 Po, planet jonë me Bolevizje, edhe pse edhe kjo shprehi me utuqë dhe ditë pak u bo, po ma veshtërson me orë, po mdoke të si me dashtë me shku me dalë jashtë, si në gjirë vetë me dalë, mdoke A kjo të planë orë përshtim me e tua? Kështë që 2025 të ne kom, falë, 2024 të ne kom planë. Kemi plane, po nësë ndryshonë që ja nuk di, po planet jonë. E tash kështëmë. Si qytetari pejës, që jetën në pej, natyra, ajo, ajre i krejt tjetër, edhe përsa sistemi që funksionën se peja është ma e qëtë, krejt ato, cilin lagje e ki përzgjell me jetu në Prishtinë? Se sigurisht ki bo analiza, apo se ki analizu? Unë nuk mendoj që e kom përzgjell lagjen që du me jetu. Mendoj që unë përkosisht e kom qendrën, të pjesa e qendrës, tash s'pe përmendi ma sakë. A i bjena ma ofër telegrafit? Jo, nuk i bjen. I bjen ofër pejtonit, më shtakështu, me logje. Mirë po prapë, për të arme nuk e di. Nuk e di është për me du gjatë aty. Nuk e di është... A, do më thonë... Do të njërë më në Prishtinë. Do të njërë më në Prishtinë, me mësu pak ambientin se si jetohet, sepse si punohet e di sakë, që 13 vjetë. Gjenti, po i këthejemi pak historisë aty, Gjenti është kujdes që me krytë dizajnin grafik në shkollën e arteve. Edhe si fëmija, ki pos shef kështu me dizajn me umor, edhe që të kashty me studiu. Êshtë interesant. Se po klasin për vitin 2001, po? Kër e ki fillu studimet? 2001, po. 2001, tash, në më dhonë dizajn grafik, 2001. Dizajn grafik, se dizajnin grafik është interesant si fëmi, shtypshonja Dugajgjini, në atë kohë, viteve 90, tutje, ka qenë shtepi bëtusi që ka pas edhe dizajni mrenda, sepse gjithë shka u dosht edhe dizajn. E në atë kohë ka qenë edhe nekra, në gjatë krasni që i dizajneri. Edhe në si vogël, shumë ka interesu me shku me ndajt ofër dhe me po punën e ti. Që shbohet? Edhe nekra nuk ka pritu fare me të pranu edhe me ndajt me to. Unë i kumë pas dorim me ore, me dit, me po një proces, një logo, edhe ajo kun ato shkëndijat e para që... Edhe ke qenë fmi? Fmi, shumë shumiri. 10 vjetë, 12 vjetë. Po, po. Po, shpesh që më shkute nekra, shpesh kam dejt ofër nekres, edhe ajo kun një shkëndi që mu ma kanë zitë interesimin për dizajnin, për artin, në përgjithsi. Erdhe në Prishtinë me studiu. Po. A fillove studimet edhe a këshyre për puna, diçka se zakonisht shkon me studiu edhe me kry punë, mësë më mbështet, nështë atë familja që mi do pare se... E vërtet, në atë ko ka qenë... Interesimin e kisha onë me bo dizajn, me kriju dizajn, me punu diku, dhe isha adhim më marrë me projekte. Gjatë studimeve, unë përveç dizajnit grafik që i kisha në fakultet, unë kisha ma shumë interesim në animacion, në video, në 3D, në efekte speciale, edhe
shumë kum punu, e kum do shtepër. Edhe në vitin e 4 në duket, ka qenë një, u hap një konkurs në CMB Production. Po, Armand, okay. Armand Murina, Armand ka qenë edhe më ka intervistu. Edhe unë aplikova, tha, më dokë interesant, atër s'ka pos shumë edhe agencione. Kjo kundër agencione të matë mëja në atë ko, po, po. Edhe shumë e në mirë, u gëzova. Shkova, i përgaditu, këtë i folje. Së pëtë lejka në ratë mas 4, bërë, bërë? Jo, e diska sonë, këtë ndolla, po së pëtë dipë se nuk o ndalë. Po ti pas këtë dy telefona me një telefon, jo, dhe gjithë e këtë da. I së të ndolli komplet. Po, ndalli komplet, kalëzëj që në zonë, po ndështë edhe po të provokojnë, këshë po të këshyri, ja? Edhe shkova në intervist, i përgaditum, plot portofolin me punë që i kumboj gjatë studimeve, se kisha pasionet, dojsh atepër. Me dashni. Edhe me dashni, edhe më priti shumë mirë, edhe shkoj mua beti shumë mirë, pasionat, nuk i interesu ke paga. Zero. Isha interesu me him randa edhe me punu, sepse në kretë që a kumboj vetë, qka mund ka interesu, po jo me kërkes të klientit ose me realizu ndo një projekt. Edhe unë kisha dëshirë me shku me një agencion edhe me kryu projekte. Ka qeni fuqishëm në atë kohë? Shumë i fuqishëm. Edhe dysha unë me punu, jo me udheq, jo me organizu. Edhe shkoj shumë mirë muabeti, pëlqej portofoli, zgjate me zgjate muabet. Mirë po një moment e murë të CV në teme edhe pe lexona edhe në fund edhe bile gjatë muabetit, a edhe ma konfirmoj një farfonu. Qërë tha, jena të intervistu, puna pëlqen, pësoj që ti e ofër, ti e ofër prani, dy qysh shumë e ofroj, mi po tha, më fund për lexon, tha, gent janë Luka, tha, të kojtjen ju, tha, e një gjakove sa të pes, tha, shnenat pes, a, okej, e qka i ki këta dugajgjinit, e kremin, tha, shumë e kom, oq, që funë këshirë, tha, që apë të në t'i këtu? Qumër, tha, del piktuit, tha, shkëtë e punon. Unë studen, la unë pistudimeve shkova direkt, e kremi asë që kish i den, po që akum fajon, asë që kish i den, që ju më shkua ty. Thash, ju mërë thash, unë i marë me punu në agencion, thash, në pëtu kreativa, e është tjetër. Jëmi panvarë, plus ata janë shtypë shkonje, kanë tjetër, në pëtu animacion, në pëtu produksion, adin. Tëni pak e ndrëje, e zbuti pak e pojti që edhe unë u shtoa nga ma prishi pak entuziasmin. Tha, okej, tha, t'lajmërojmë, tha, ti e në rethin e ngushte, tëni më theren në bas një, që a me thonë, 3-4 ditë, tha, nuk ju përgjedhe, këna përgjedhe dikon tjetër. Po, e kuptoj, ndështë ta ka me ndu që kuj po vjen me kuptu, abdine dhe këta njesër e bojnë, e... Kështu që, tëni më ndrojmë u krejt, thash, ja, s'ka gjo. Me shku me punu diku, thash, është e pa mundshme, edhe tëni u ktheva, në bas fakultetit punova dizajn grafik librat e dugajgjinit, një vjetë, me diagajgjushin, ku një eksperiencë jash zakonshme. Në pëllon, ka pun tua që e në bo edhe që sot mundër me u pa librat ato që i ki realizu? Të më thona, vitin e par, bashkë me Edja Gagjushin, i kemi faqos mbi 52 tituj për një vjetë. 52 tituj? Të më thonë, u konë një maraton e jarëzakonshme, sepse o dashtë këtë ato libra mu bo gati për sezonin që po vjenë. Me që ndodhi, që shvendosë se tash me u largu, me kalu në një... Pastaj u kry projekti. A, u kry projekti librave? Ka qenë si projekt, po. Po, edhe pastaj, kër u kry projekti, une u bo mu këthy mpej. Edhe nisëm një biznes bashkë me vlonë, që është sot Top Reklama, pra ta që e njojnë, në 2006. Edhe pastaj me Top Reklama vazhdojmë procesin e, është me reklama, odorit. Po, për ndryshe që e përmendi Top Reklama në studio e emisionit Reload, këto shkashini, këtë pjesën e në shumë pun të kryme prej Top Reklamas. Edhe normalisht i falendrojmë shumë se pa njës profesionisht si Top Reklama na së këshë mujtë me u dukë shtumë. Kush në epë kompliment dhe në thojmë Top Reklama, mësë në një fajnë njëve. Edhe mandej, ti mësë të harojmë një sen, ti prapë prej krye qytetit u ktheve në pej. Krejtë këshëshin marë në Prishtin, ti prapë u ktheve në pej. U ktheve në pej se nisëm atje biznesin edhe fillu me zhvillu atje, në 2006 në 10 orë ka qenë. Edhe ka qenë një dinamike shpejtë e rritjes. Murëm klienta, murëm partnera, fillu me fru shërbime. Unë e pyek pjesën e dizonit i kisha edhe pjesën e shqitjes. Shkoj shumë mirë. Toni fillon kur vjen telegrafi në 2010. Kur afru sakt në 2010 në afru telegrafi? Qka ndodhe prej një punë krejt tjetër? Qështë ke provokimi në drejtim? Edhe që ka përmbyn me ditë falë, është shumë rëndësishme në atë kohë, sa, a ka pas portale heq? Jo, portale nëse, më gjuhë në Shqipe ka qenë Balkan Web, që ka qenë viteve 2000-2005 qatë periullë, si portale nivel nacional. Në Kosovë jo. Kosovë, Telegrafi, ka njësë, besoj, në 10-orë 2006,
Okay. Prej Ganilojqit. Mm-hmm. Jumë konë një 3-4 bashkëpunëtorë që e ka njësë. Ganilojqit ka qenë a iniciatori. Konkurenca ka qenë minimale? Jo minimale, s'ka egzistu. Ka njësë Telegrafi ju konë i vetëmi. Edhe ka pas një rritje shumë shpejtë, se ja qëllun përmbajtjes, ja qëllun dizajnit, ta mon erdhë fryma që e që ishte të ndodhë në rajon. Po, po. Që unë shpeshe ku marrë shambull Kroacinë, Kroacia u konë ekspanzion, ata edhe sot jonë. Kështu që une, pse ju kam qenë ofër, ka qenë mentor Paqarota. Mentor Paqarota ka bashkë me Ganin në fund kanë betur si aksionar. Mentori e zhvillëki sajtin e Top Reklamës. Të vëtonë, ty ka qenë lidhja jonë. Po, po. Edhe une e isha informum që apë ndohë në Telegraf. Edhe në 2008 mentori ofrohet të tajni të rësu me blje Telegrafin. Më ofrohet mu si shok, si fran. Po. Thash une nuk jom gati, po më pëlqen shumë. Adin me nëziti, mirë po në nuk muaj, sëpse nuk ishte shumë heret, ne a ishim shumë heret dhe me biznes. Telegrafi ishte pa e gji kushtu shumë në atë kohë. Edhe unë u tërheka. Pas tajnë 2001, janar 2010, u takoha me mentorin, kjo 2 vite prapë në pasë. E takova mentorin në janar edhe bisedun për me redizajnu Top Reklamën, edhe mua betësi për thash ka bone me Telegrafin, a keni farë plani, fa, po, jemi negociata, tha, mos i interesum ti. Hoj. Pra provokim. Edhe njerë, a ky provokimi dytë ke i goditës. E kështu, a ki pas informata, që është funksionojnë portalet? Unë i kisha informata prej si jashtë, jo prej së mërënqë, prej si jashtë. E këmë përcidë rajonin, trendet, Kroacinë gjithmonë me shambull, ato portalit e Kroacisë jonë kohën super interesant në atë kohë, edhe Telegrafin isha ledzusi regullit Telegrafit, qëto ditë e konsumu isha, edhe qajo ka qenë, jonë lidhë ato, yjet jonë lidhë në atë moment, edhe toni ka zgjatë, toni procesi negociatave, procesi, besu që s'kena kohë këtu. Kur je bo saksesh pronar? Unë e pronar jonë bo 15 prill 2010. 15 prill 2010? Preja, ne e nga taku dikum fillim të janarit, ka zgjatë 4 mujë. E Dardoni vlau, a këni qenë bashka, po, po, te ki marrë këtë rrugë? Po, bashkë. Unë e ku marrë këtimin me menagju Telegrafin. Që ka tha Dardoni kur i të reguve që po apuhim me marrë një portal? Për miroshkur, atë natë s'ku në flajtë këtë kazë, dhe të i bu pionet. Ka të gjëma? Edhe ju më që këtë kazë kështu, konë. Edhe ju më që me njëzë vlau në mas porti këmë taku. Edhe kjo pun ka ndodhë një janar, apo? Ftofti maj madhë, këmë thonë, duhet me marrë Telegrafin. Shansë është, momenti është. I këmërë thajë normal, na këtu s'po mundë dhe me mëri. Ku e ka donë në një industri total tjetër, adin? Po, unë isha pak edhe kështu ambicioze dhe më pëlqejke. Ja, thash, veç du të me marrë, thash, është momenti. Rezistoj pak, po u durzu, tha, okej. Po donë, po donë. Po donë, po donë. Po, okej, vlau, u kry. Po, që kam e bo ku shkova familjes, mja sfigu. Bobi, kategori. E, për ndryshe, po, duhet mi u tregu shikuzve. Babi i Gentian Lugës ka qenë drejtori i televizionit Dukagjini, deri sa ka ndru jetë. Dhe këtu njëra dhe paka shumë nga ka lidhë në shta një histori tjetër që e kemi kryu edhe shëshrinë, më ndaj edhe raportet, se shumë prej njerëzëk mu personalisht më kanë thonë, po aso është Telegrafi me Dukagjini, sidomos kër është hapë Dukagjini.com. Vazhdo se ndërprejva më desh në e apë këtë informacijan. Babi u konë kunder, kategorik, kategorik, nuk bënë. Ku e ka do me hi, a? Ku po do me hi, ti se një industrin, nuk e industris, kosto shumë e madhe, qa po do me bo? Ka zgjatë, 3 mujtë ditë negociata me bindë, ta shatin, po t'ka zi ku është shumë e shkurë, sa jo histori është një liber me shkurë. 3 mujtë 90 ditë janë atyre për avërësisht. Këta Telegrafin të pëshin presion, ha dhe venë me vendim, me vendim, adi. Këtë pjesë e këmë spihu të podcast i Valonit të Tregoja, ati këmë pas ku pak ma tepër me sëqaru se si ka rjedhë kjo pjesë. Êshtë interesant shumë, po në fund bohët, realizohet edhe e fillojnë pas taj procesin. Êshtë të një sandë shumë rëndësi, financiarisht a ke qenë i gatshëm që me hinë këtë lojë? Jo. Jo, jo, jo. Se është shumë rëndësi me ditë njështë, kur dojnë me bo biznes, qështë funksionan? Po, une me këmgullje këmbo. A dinë saj këm pasë rezistencen me e këdorë. Edhe bile, ka marë si vishë këm fillu me binë vetën gent hekdorë. Hekdorë. Mësë të tek ka të shumë. Po, e genti tjetër më bëjke jo. Vazhdo. Ata dy gjenë, ata të luftu. Ajë me ato brinë, ato. Edhe nuk më shëjke. Edhe vazhdova. Mirë po, kur u bo krejt, së është histori interesant,
70% për më duket, na kam bëllu banka. Më shku bu më marveshje me bankë, më marrë kredi, që u konë një piesë, edhe një piesë e ku më bu me top reklamen, që u konë një piesë me rata edhe u konë e përbaldushme. Por më dhe kënë zirë kombinimin po, po, ashtë mirë që me mujtë pa problem me po, hi po, në këtë proces. E, kena, e ku menagju bëja hi mirë për me mujtë me hi në proces, po kërë më vimë randa pastaj për këtë diçka tjetër. Sistemi reklamit ka qenë shumë i vjetër, bota veç kish kalu në platforma të avancume, ai sistemi vjetër nuk u përgjigjke me tregun, sa me zhvillimin. Sa punëtori ki gjithë aty? 4. 4 punëtori. Sot janë? Sot janë 60. Teka 60 rizyret, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. Do më dhe 60 punëtor sot në telegrafi.com. Edhe, mandej, që shpilove edhe me tregu, ki gjithë diçka pak po, vjetër. Po, në shtirë, teknologi, 4 punëtor, Gani Lojqi, mendoj që i kam vullu dy ndrime 7 ditë njavë. Për me zavendësu Gani Lojqin, u dosh një marë 3 punë. A, okej, okay, kërë mbo... Së ka mu, si këta kam punu si start-upa, kam punu vete, kam bu maksimumin, të një kufështira e me marë stafin fillimisht, mi mbullu pozicionet që aksionarët po largohen, teknologjin me transformu, sepse teknologjia nuk u përgjigjke me zhvillimin, unë i kisha nevoj me rritë stafin shpejt, po tyrat ishin delikate, njëra e reklamimit e vjetrume, të më thonë ka qenë dy vitet e para, zdi që farë temë. Sviduse. Mështi povo, shumë sviduse. A ki pas asë i momente kur ke thonë që ka më deshtë mëre? Jo, se i qasë shumë kumë pas kunder, so që u doshtë fund me dëshmu që është e kunder ta tjetër. Ata të kanë përmbush që ti mësë me mendu ashtë. Sare që unë në ato dy vitet e pare më konë shumë pozitiv. Nuk u konë realiteti se kam qenë pozitiv. Po u doshtë me që projektin për para, sepse kom pini një risk shumë të malë. Unë e disha që e kom një platform shumë të malë, po vetëm duhet me transformu, vetëm duhet me digitalizu, vetëm duhet me investu teknologjin që është ajo që e ka rajoni. Shumë të jeshtë. Edhe në e qyshe kemi arrit, kemi shku, kemi bërë takime me platforma, kemi shku në konferenca, në panajire, edhe i kemi mësu. Edhe kërë ka kuptua ta që kanë ato bo, urgent ka thonë, urgent me bo ndëshimin, edhe kjo ka e për rezultate shumë shpejt. Që ka reflektu më me... Ka reflektu pastaj me një protpo. Eta është, Telegrafi është portali nëmër një në Kosovë. Dhe... Po, po, një shumë në përthamë. Unë e s'po du me thonë unë, po unë e thonë sondajët e thonë. Po, për ato edhe për marrë edhe guzimin edhe e kom fjallin e plotë që e thonë për telegrafin këto. Po, qka kom qef me përmend është se telegrafi si portal ka sjell gjona inovative të cilat pastaj kanë vazhdua dhe portale tjera me i bo. A jenë mrenda njerës e portalit që kam përnu në këtë drejtim, apo është gjenti si dizajner grafik që gjithmonë, se dizajnerat janë pak, ma ndryshë se krejt njerës tjerë. Në më thonë, ishin i gjonat pak ma në një dimenzion tjetër. Që krejt të ndryshime dhe dukja se telegrafin dër vite ka pas shumë ndryshime. Që krejt këtë ko, a e konë ti personalisht aji që Në më thonë, qdo procesi më kohën involvum, zdiskutohet, mi po e këm pas një ekip shumë të mirë më renda, që këna bashkëpunu, edhe këm pas edhe bashkëmutorë dhe tjashtëm, që këna bashkëpunu edhe këto pastaj ka një apë rezultat të mirë, po unë më kohën involvum 100%. Se unë një pjesë e menageriale dhe gjvillimit. Pjesën e redaksis e ka ekipa është shumë e veçantë, është shumë e autonome, e cili e menagjën kërredaktori Muhammed Tajrullahu me ekipin e ti. E unë jëmë pjesën e zhvillimit, biznesit, zhvillimit produkteve, menagjimit, e kështu me rallë. Kështu që ka po, dhe më thonë, deri tash 6-7 herë ka ndryshu telegrafi, dy teknologjit mëje ka po. E fundit ka ndohë në 2023, dhe më thonë? Këtë vetë, në prill ka ndohë kjo ndryshimi malë, kjo ka qenë ndër vitet me ndryshimin matë malë që ka ndohë në telegraf, sepse në gjitho sektor kena bojë ndryshime, zhvillime, për mi u përgjigjë, që më thonë, kërkesave të reja, sepse është shumë pështirë kur teknologjinë e kitë vjetër, e bota është të jetë me ritmet noja. Qysh me integrua ta, qysh me përfshi, atër u dosh me investu në një teknologji të re, ku telegrafin e kena redizajnu komplet, të më kjo telegraf është total, po më ndoj, indyshum, mirë po, është pranu shumë mirë. A i ki të rujt me dizajnët e kalume? I kom të rujt me. Ka mundësin në të armën me u bo, për shembull,
për mbledhje dhe qysh ka ndryshu telegrafi ndër vite. Do në existojnë ato. Edhe reklamen që kemi realizu brand reklamen 2016, në fund të reklamës jo në krejt format që ka ndohë të telegrafit. Tash du të meshtu edhe këto treja që i kemi sjell. Kemi pru telegrafin, kemi kriju produkte treja, deals, jobs, real estate, jobsin ose telegrafi, jobs, rekrutimin, postime që i bojnë kompani 2 mujtë fundit dhe kemi ri, që më thone, kemi ri ndërtu pri fillimit për mi ofru klientave, bizneseve, shërbime në këtë pjesë, do mos një janore tuk që kanë me pasë shumë nevoj, mi po këtu është telegrafi që e supporton shumë, i supporton edhe bizneset edhe klientet që me arrit një audiencë matë madhe, po njëtë në kone ofrojmë edhe brand recruitment që pithojmë, is bizneset mu ekspozu që me ofru punësimin. Aplikacioni kemi në shu këtë vit, prapë verzioni i ri që është pranu shumë mirë, është ushku shumë mirë, jemi në fazat e fundit testimit para se me lansu, para se me bo marketing, ku dona me... E tash, dalimi mes në përshamull radios, televizionit edhe portalit, është se në portal mund është me i po numrat. Po. Në real time, në thonë ko reale. Edhe të regëm me këto ndryshimet, kërë ka ndodhë, aj stresi, aj ngarkesa, kërë i këshyur, shka po ndodhë, shka po buhet, që shka shenë për ty? Na e këna pasë 2015 një stres shumë të malë, kërë ndrumë dizajnin, kalium prej një platforme në WordPress, edhe bënëm shumë gabime. Ato 2 mujtë e ndryshimit kanë qenë të meruse. A, dhe më thonë gabime të cilat ka mujtë me i po ledzuse? Gabime e 2015-ës neve na kanë pësu shumë, për kur kena lansu, në prill këto me kalu shumë letë. Se zakonisht kur e ndryshon, një pjesë e klient e ledzuzve nuk e pranojnë. Oshtë normale, sepse pja ndryshon formatin. Mi po, ka qenë minimal. Ne kemi prit matë shumë me pas reagime, ka qenë super minimal. Po ka qenë mësimi 2015-ës. Mështë kishtë të ndohë 2015-a, këtë vite kishim pas gabimet shumë atë moja. Kështë që kena kalu shumë mirë, u pranu shumë mirë, numrat pozitive dhe rritje. Tregon tash je drejtor ekzekutiv, edhe dim që sot, kur ndodhë një shka, mas pari him në telefon, me ledzu, me këshyr, a ka qitë telegrafi lojmin, edhe për pastaj me shiku, me prit një informacion në televizion, ose në radio, ose ku do tjetër. Shqy që, so ko, gjenti probleme me këtë pjesë në aspektin intervenimeve, se na jemi pak edhe vendi vogël kërë shikon në një formë. So ki presion, pse bashk mu ma shkru e këtë lajmë, ose pse bashk mu, a ki kësi loj gjanës që ndodhin si kërkesa drejt telegrafin? Jo shumë, se kemi një, me dëvërtete kemi një ekip shumë profesional. Me jeti me ekipin e ti e boj një pun tjerë zakon shumë. Ne nuk ka shansë me dojnë një lajmë i pa verifikum, i pa kompletum. Do shta evonojmë pak, evonojmë 10 minuta, 15-20, nuk është asgjë, po në fund, lojmi deli verifikum, i kompletum. Edhe luftojmë drejt lojmeve të kompletume, të verifikume. Edhe kjo, thjesht, e ka shpërblyjë telegrafin me besim, me kredibilitet, pikrisht për shkak të këti formatit, të kësoj strategjis. Edhe telegrafin e sondajë nuk del vetëm më i ledzuari, po del edhe më i besuari. Po, se janë edhe të dy aktu që janë shumë të dyjat në jetën kohë. E kjo është pikrisht për shkak të një ekipi profesional që punojnë, që është një ekipi madhë, me përvoj, edhe që gjithë ditë e avancojnë, edhe kjo ka sjell pikrisht. Kështë që nuk kemi shumë asi. Mile bile edhe në ankesa, se zakonisht është gjithë muj bën ankesa ndoj medjave, që bojnë shkelje, që bojnë gabime, që bojnë shkelje. Telegrafi... Do më dhe nuk keni dënime që vinë zakonisht? Jo, pas pak. Të regom tash teknologjia po avancan. Edhe e përmende që jenë 60 plus staff në telegrafi.com. Të regom AI, teknologjia inteligencës artificiale. Sa ka me qenë, a mëjnë me thonë problematike në këtë rast për telegrafin? Jo. Edhe për staffin, për njerës që punojnë. A ki me ndu me robotizu në njerë telegrafin, me punu robotat për informacione, për lojme, ose e shë, si njeri inovativ që je në bost asoj që kemi po. Unë nuk e shë që është problem, ndështar nuk ka me leju me rritë, mu rritë si staf, dhe më thonë, një pjesë të rritjes, ndështar e stopon, mirë po këta që jonë, kanë me qenë, që apëndohë me ojnë është që një asistent i jashtë zakonshëm,
që ndihmon së cilit në redaksi ose në telegraf. Ne kemi implementu EOI-n tash që 3 muaj, më thonë kështu, thellësisht, e kemi testu ma herët, okay. Me ndryshime që kemi bo këtë vit, vetëm jemi bo gati për me përqafu EOI-n. EOI-n për në ndihmon në dy drejtime, për në ndihmon edhe në redaksi shumë, me informata, me sugjerime, për shambull, me tituj, me sugjerime se si me shpërndonë rjetët sociale, qëfar statuse, dhe më thonë, pa fund, survey, qëfar sondajë mi realizu, qysh mi realizu, dhe më thonë, tjep sugjerime, ne e bojmë, një, dy, po plus tentojmë e po adhe qa për në ofrën e oj, edhe pastaj e gjejmë atë mesin e orë. Në këtë rast po kryot një redaktor, apo redaktore, asistent, unë i thëmë. Asistent. Unë i thëmë asistent, ma shumë. Unë mendoj që këta, ky asistent, për me arrit një rezultat më të avancuar. Ne kemi implementuar teknologjinë të A/B testit. Për shembull, titujt i bëjmë A/B test, në shqip, pas se cili titull ka reagim atë mirë, cili ka lehtësueshmëri. A/B test, ose mendu A/B test, bien A/B test, dy tituj. Ah, okay. Edhe ja lejon EOI-t, EOI e shikon se cili ka interesim, cili ka lehtësueshmëri, sepse shumë ndikon titulli. Titulli ndikon deri në përfundim të lajmit. Mi po titullit më konë përmbajtësor bashkë me artikullin mranda. Se ato tituj që nuk jonë përmbajtësor, ti vetëm që ka hup lexuesin. Kështu që titulli është shumë i rëndësishëm, është një pjesë, kështu ajo është dera drejt një lajmi, pastaj është fotografia, edhe është teksti që duhet më konë i kompletum. Po. E kemi, pastaj e kemi integruar ajo në pjesën tjetër, të biznesit, shërbimin ndaj klientit. Do të thonë, neve na ka ndihmuar shumë, edhe po na ndihmon shumë me zgjidh problemin për klientin, në një kohë më rekord, me efektivitet më të madh, të cilën rezultatet i shohim jashtëzakonisht. Kështu që EOI është asistent për neve, për së cilin punonjës në Telegraf, për me bë punën. Do më thonë, kjo teknologi e re, një ndihmes në këtë rast. Vetëm ndihmes, se fundut njeri prapë, nuk bon me aliju robotin që përshin. Po, s'mundet me okry puna tërsesht. Nuk e lejojmë. E, të regom tash, flasim për konkurencen, gjithmonë po e marë për bazë mediumet, si në të kalumën si tash marin licenca, kurse të portalet, e di që sigur se në rjetët sociale Facebook jënë kesh përdor në një aspekt prej individve, se tash normalisht, sidomos ata njerës që janë mosh, nuk e ledzojnë se kush po e shkruun. Vete me shojnë një lajmë që përmende titullin, një titull provokus, klikojnë të, është një pas që krejt fantome nëse mundëm me quajt, po në këtë rast qysh është sa përballueshme kjo pjesa e konkurencës së tillë për Telegrafin. Edhe qysh i shihni, a ka mundësi, a do të bëhet diçka se për fake news, për lajme të rreme, vetë se kanë fillu procedurat që nuk po lejojnë më me ulshu lajme të rreme, po kjo pjesa e kësaj lloj, këtij lloj konkurrencës, problemi i madh, problemi i madh ka qenë në rrjetet sociale kur kanë suport, kur nuk kanë pas mekanizma mi ndal. Ai ka qenë problem. Pse? Sepse më herët algoritmat nuk e kanë dalluar është fake, është clickbait apo çka do, edhe nuk ka pas staff ose mekanizëm mi kontrollu këto. Edhe kanë leju gjithçka. Viteve 2013-2017 u kona e periudha e errët e shpërndarjeve të lajmeve të 13-17. Mund të mendoj se çaj e kont, pastaj pe 17 fillon Facebook mi pru algoritmat mi ndal këto. Mi ul reach-in, shtrirjen edhe mi bloku këto. Po dhe në atë kohë u kone lijume, edhe qëfar ka ndollë, mediat ma të vogla, që ka ndosh mu fut shpejt në trek, kanë kryu lajme bombastike, pa përmbajtje, në me një titull bombastik, edhe kanë vendosë në rete sociale. Rete sociale nuk i ka interesu qëfar përmbajtje është. Vetëm e ka shikua, ka interesim u kliku. Momenti që u kliku shumë shpejt për një periudhë, shumë shkurt, ka thonë shpërndoje. Edhe ka marë vizita artificiale. Ato vizita, jonë vetëm një bounce rate, i thoi në anglisht, vetëm u fut edhe u dojlë. Me një nervoz, sepse këto media nuk kanë bëu kurrë, përveç numrave kanë kriju një nervoz, një qasje negative ndaj tyre. Edhe kjo ka një problem kryesor. Tash me ardhjen e kontrollit për fake news në Facebook, sidomos në rrjetet sociale, kjo u ndal, që është një send pozitiv, që është gjë pozitive në media. Tash mediat, ato të voglat nuk e kanë më impaktin. Okej? Okay? Ajo kanë menimi vizita ndoshta, po me Facebook kanë mbrinë në 30.000, 50.000, 100.000 rich. Impakti është Facebook e ka rrit, jo media. Po. Që këto mediat vogla sot duke kanë më impakti. Nuk i shohim më problem fare. Edhe nëse kuazojnë lajme pa pyet, prap nuk merrem me ta, sepse impakti është zero. Mediat e mëdha normalisht
është një lloj një marrveshje, më thonë, pa shkrume, që mos më huazu, po nëse huazon, mu citu edhe mu, që është më rëndësishme edhe mu bo link, me vendos linkun e burimit. Do të thonë, më përcjell rregullat e duhura, çuç duhet me funksionu. Tash më intereson një gjë. Telegrafi e dim ku është, me pozicion ku jemi me botën. Ne me botën. Po. Mm. Ballkani, Evropa. Nuk jemi mirë me botën, nuk jemi mirë. Pse nuk jemi mirë? Sepse gjuha shqipe fatkeqësisht nuk suportohet për disa platformave ose ekosistemeve që e zhvillojnë atë ambient. Fatkeqësisht Google, që është monopol ose bashkë me Facebook janë duopol, i thonë në gjuhën, dy monopole e kontrollojnë mbi 65% të tregut global të reklamave. 65. Kjo e momentin që Google nuk është këtu, atëre ambienti medial ose i prodhimit të përmbajtjes vuan. Shumë thjesht për me rajoni e ka, është e vetmja gjuha shqipe bashkë me maqedonishtën, edhe janë të vetme 3 vende, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, që nuk e suporton Google. Kjo e ka dëmtu enorm shumë këtë ambient. Këto probleme që i kemi me portale, këto probleme që i kemi me media, është pikrisht kjo. Në përdo një dam të pari parushëm e ka bo Google, që nuk e ka pranu gjuhën shqipe, është fatkeqësi. E fundit gjuhë që u pranu në Evropë është 2012, është slovenishtja. Paramendoj kemi estonishtën me 1 milion banor pranume, kemi slovenishtën me 2 milion banor, po foli për kombe të vogla. Gjuha shqipe me 5-6 milion ose 7 milion banor në Ballkan nuk është e pranume, plus diasporën që kemi më nuk është e pranume. Na ka dëmtu shumë, sepse ne jemi të mvarur për tregut të brendshëm. A është bëni pa ditash ndaj Google? Po, haki një shqiptar, amerikan në Amerikë, nga, po, haki nga Amerika, po, bashkë me avokatet e tij dhe Neshat Aslani nga Kosova, e kanë pa dit Google për diskriminim, tema kon diskriminimi, sepse e kalon një vend, një popull, sidomos këtë industri e kalon mbrapa. Dhe dëmi shumë i madh. Do të thonë me ime bëni analizë çfarë dëmi ka ndodhur, pikërisht këto lojme që kemi, por shumë gjuha shqipe në internet është shumë e dobë. Shkrimi në internet është shumë i dobë. Pse është i dobë? Sepse nuk ka kapacitet financiar me punësu lektor, për mujt me kontrolu para publikimit, edhe çfarë ndodh, vetë redaktori ose vetë gazetari e shkruan edhe publikon se s'ka mundësi. E kjo e kalon mbrapa në shumë sektor. Punësimi është i vogël, nuk ka media të reja inovative, bota në stop çdo vjet ki media të reja inovative. Mbledhen një grupi gazetarëve, redaktorëve, profesionistë, hapin një media. Google ta mundëson që ato më konë qëndrushme, për me mujtë me mbjetu. Po. E kjo është e dami malë që ka ndollë në treva shqiptarë dhe jemi mbropa. Qështë e kemi me pas dhe për tem në Google shumë shpejt? Unë me ndoj që Google duhet, nuk ka plan B, vetëm një plan është. O, Google. Se nuk ekziston i dyti. I dyti është Google, 300 mendë shpras është i dyti. Nuk ekziston, nuk është as offer, se me qenë që është offer, e këshin bo një zhiti. O mirë në me këta tjerë. Dhe më thonë, në këtë ras Google është ekosistem, edhe mungesa Google-it është shpesh e marrë një analogji, sepse ka përgjigje për Google-it. Njëra ndër arsye, thotë tregu nuk është i zhvillum. Po, platforma e ti e zhvillon. Është thjesht njëjtë e bëj një analogji, sikur bujqësin, thotë, kërkesa e Google ka qenë, nëse ju arrini zhvillimin e nivelit botnor, pastaj ne vim. Po i bjen njëjt, duheni me zhvillu bujqësin e nivelit evropian, pa traktora. Momentin që ju e zhvilloni nivel evropian, pastaj ne ju sjellim traktorat dhe ju vazhdoni tutje. Po jo, s'mundesh pa të. Po, edhe pa Google duk është e moshme. Nuk mundesh me trekt brendshme, me teknologji të brendshme me zhvillu. Unë e ku pas përshtypje që komendu në shtapë si popull, jemi të vegjël si numër, 6-7-8 milion, jo. Po kjo s'pas ka lidhje në atë pjesë. Edhe këtu qenë nga diçka tjetër, me siguri këta koj shitë po lobojnë, që tash atë gjithë nga shkon mendja atje po, që... Nëse dën një vend me mbajt mbrapa, një shëqni mbrapa, kjo është forma me e mirë. Do thonë nëse dikush e ka mendu, kjo është. Blokoj, kryo ambientin e dop medial, kryo media problemat, që media me pamundësi zhvillimi. Thjesht, po do përmendora me zbut pak, mos ta bëj pak më rënd, sepse mediat kur s'kan mundësi u zhvillu, s'kan mundësi me kriju kontent kualitativ. Edhe kur s'ka kontent kualitativ, audienca çka do me lexoj, çto i lexon? Çto media që i kemi? Këtu nuk psojnë vetëm mediat online, këto psojnë edhe televizionet. Ju prodhoni shumë video kontent.
përmbajtje video. Edhe ju e monetizoni YouTube-in, po vetëm me audiencën e diasporës. 70% audiencës që është Kosovë, Shqipëri, Maqedoni nuk e monetizon. Kështu që ju jeni të humbur shumë. Kush është të humbur tjetër? Jon artistët që prodhojnë muzikë. Po. Edhe ata janë të humbur shumë. Pastaj blogerët, pastaj inovatorët. Domethënë ka shumë shumë çfarë më thon, prek shumë për industrisë kjo mungesë e Google-it. Kjo që është s'ka alternativë. Duhet unë më dhe shpesh bëj gara thon, duhet mi pauzu negociatat me Serbinë. Edhe duhet më fokusu një me zgjidh problemin e Google, pastaj më kthy me Serbinë. Sa është diçka shumë. Sidomi është. Po. Shumë organizata me miliona japin për dezinformim, po dezinformimi ndodh te mediat, ata e din shumë mirë, po ti zgjidh problemin një herë financiar, qëndrueshmërinë, pastaj ajo është shumë e lehtë më menaxhu, shumë e lehtë. Po, po. Se me njerëz profesionistë menaxhon. Gjenti, kisha dosht normalisht si profesionist që je edhe u bërën shumë vjetë me telegrafin, pak shila për shikus tonë, sidomos ata që jenë ndoshta laik në saj përket teknologjisë së re, telefonave, tabletave, të ona që ka lexojnë. Edhe që është pak të në mi pas disa me pas një dituri se qka bën, qka nuk bën, qka me kliku, qka mos me kliku. Po, unë mendoj që e para është mos me lexu në çdo domen që nuk e njeh. Do të thonë, domenat ose brendet njihen botërisht. Më informu më sporti çfarë media është. Me shku poshtë, me lexu impresionin, kush shjon aty brenda. Do të thonë, momenti që ti blen diçka, momenti që ti don me ble diçka produkt, ti shkon më sporti me pas se ku pe blen, pri kujna pe blen. Ti krijon një besim, pastaj e blen produktin. Edhe te lajme të njëjtë. Kupi lexon ato lajme, duhet të informoj çfarë media është. Nëse media është e re, informoj çfarë media është. Kush është mbrapa medias? Kush janë autorët? Pastaj fillon më bë lexues i rregullt. Kjo është rregulli numër 1 shumë i thjeshtë. Dy është lajmet a kanë burime? Lajmet a kanë çfarë thonë burime se ku po referohen? Sepse zakonisht lajmet kanë burime dhe referohen. Po. Ku janë burimet? Ku po informohen? Kjo është e dyta, pastaj kush janë gazetarët mbrapa, kush janë gazetarët dhe autorët e lajmeve, sidomos të lajmeve që janë të rëndësishme. Kështu që është një janë disa forma se si mundesh të siguroj që je tu e lexu lajmin. Po edhe në fund lexuesi është do ti tu eduku. Lexuesi i 2023 ndryshime. Shumë ndryshime. Lexuesi i 2023 dallon pe çdo vit është më i ditur, më i avancuar këtu sepse e bën krahasimin shumë të thjeshtë. Ti mëson një herë, po pastaj e mëson. Po momentin që pëson t'i kur në karon. Kështu që i identifikon ato media që e përserisin atë format të lojmeve, edhe kjo është njëra nga që sot lexuesi është shumë më i avancuar. Dua më ta bëj edhe këtë pyetje, thuajse të fundit, të ardhmen, çysh e sheh? E ardhmja është interesante. Se flasim për shkakun për televizionet që a kanë më mshël televizionin. Për radio, a mua radio s'ka më dëgju kërkush. Çka ndodh me portalet? Portalet kanë me vazhdu edhe një periudhë, është nuk është e qartë sepse teknologjia po ndodh shumë shpejt, po vjen tash VR-i që është të e pas një zhvillim shumë pak i të avancum, edhe ne du të mu pështat në teknologji që po vinë, jo me mbet në këto që vetëm i kemi, shumë du të mu buplanin se si do na mu pështat në VR-a, në që të cilë shumë shpejt kanë mu bu pjesë për diçmërisë tonë, e ojnë me integru, mi për cilë teknologjit, mu për shtatë, që mos me reziku të armen. Mirë po, gjëra po ndodhi shumë shpejt, njërë eksponenciale, edhe vetë mediat në përbot, hala nuk e kanë të qartë, se që farë ka me ndodhë në 3 vite, 5 vite, 10 vite tashme, se si ka mu konsumu lojmi prej formatet dhe teknologjive që po vinë, po prapë, burimi lojmit duhet me lindiku, vetëm që ne duhet më përshtatë në teknologji që povinë. Kjo është ajo... Qfarë formë e kemi me sjellë? Si kemi me sjellë të konsumatorit. E pas në adhë një pyetje që zbën me lonë, TikTok, Facebook, Instagram. Që shëshe? Hajde, Facebooku prapë ka mundësi leximi lojme e krejtë to, po TikTok, Instagram, për shambull, që njerës të kalojnë ka 2-3 orë në to, të scroll... Kjo është një fenomen, së mos TikTok, fenomeni TikTokit është të emoni. E ka ndryshu formatin se si e konsumojnë videon edhe e ka hup durimin, me thonë. Njështë nuk kanë durimu me po video gjata. Pastaj u përgjigjen edhe YouTube, edhe Facebook, edhe Instagram me këtë format të videove. Është një kohë konsiderueshme që njështë kalojnë në këto video. Është e armja, video është gjithësësi
edhe fokusi jonë është në 2024 që me prodhu ma shumë video content. Kështu që videoja, pyetja ke, cili është dallimi mes tyre, cila ka më shumë tepër? Jo, po edhe çu shpishete. Dhe sa është pjesë të cilën ato vetë se kanë hyrë në botën në këtë Sfidus është. Po. Ky format i video është sfiduse, por me prodhu edhe më përshtat, besoj që edhe ju jeni çdo ditë të punu që këto prodhime që i bëni ju mi kthy edhe në këto kanale. Mirë po, tregu është u zhvillu shumë shpejt, diçka konkretisht nuk po shoh që ka me pas një ndryshim të shpejt, që ky format është ka marr hovin, duhet me prodhu, duhet më fokusu edhe me prodhu për mbajtje që ku është audienca. Funditës duhet me shku të audienca. Jo, nuk më së prit që audienca gjithmonë do marrë të ti. Ai duhet mja servu ku ai don, ku ai e konsumon. Nuk mbetet që restorani vesh me u hapë dhe njerës në... Jo. Dhe të mi përgatit shumë shka aty. Është tash edhe që është interesant të ndohë, i komerci është u zhvillu shumë shpejt. Në gjitho edhe formatet e vjetra, klasike të shqitjes me dyqane, rritja është shumë e kadalt. I komerci e përshpejton me shpejtësi dritës. Prap, konsumatori është qendra, po ti vetëm pjaletëson njërën se si marë deri të produkti. Kështu që njëjtja. Je pjesë e teknologjisë, sa vjetë jena mrapa? Mrapa ne. Me botën? Jo, nuk isha thonë që jena mrapa shumë me botën. A nuk jemi shumë? Jo, në shumë sektor nuk jena. Të më thonë, gjithë të teknologji që delë, përshkak të globalizmi të e bjenë Prishtinë për enda një mujtë, shumë shpejt ndohë gjithë të teknologji e re që vjenë. Problemin e, kur flasë të mediat, problemi ke me ekosistem. Ska të bëj me teknologji, ka të bëj me një ekosistem i cili integrohet, pas taj ti merë hovë. Mirë po, në pjesën e teknologjisë Kosovë është shumë interesant. Penetrimi gati e ka 100%. Një fshat i fundit, po më duket si vjet ose vjet umbullu edhe Kosovë është komplet umbullume. Gjithë ka ki internet. Është sui generis. Në më thonë është ndër të pak në Evropë me 100% mbullushmëris, me nivellin e përdorimit internetit, i komerci është tabit me numra, me statistika, po presi me dalë u imtimi fundit se që është ndodhë edhe për këtë pjesë. Javën e kaluar me ke Valikon, është një kompani slovene që po futet në tregun e Kosovës, për hulumtimin e tregut audiencave në çdo industri, edhe prej janarit fillojnë me hulumtimin për çdo industri, edhe kjo ka më ndihmu shumë me kuptu audiencën edhe realitetin, bravo, për me kuptu realitetin, me një format të ri. Gjendit, faleminderit shumë, se pas ka një minutat, neve edhe pak minuta na kanë bërë me mbyllë, ishte kënaqësi. Zagurisht ne kemi 20 minuta bisedat, po me ty dul ma shumë gati 2 fesh. Po kam betë me siguri edhe shumë shka pa u diskutu, po... Tjetër herë. Falënderit shumë. Falënderit shumë, ha? Suksese. Falënderit shumë. Gentian Luka në studio nga Telegrafi, CEO i Telegrafit, për ndryshe që i bjen shtu për me dit, atë që thoi pronari Telegrafit në emisioni Reload, të vajzat që me u përshëndetën e me Gentin.